Këtu kemi të bëjmë me një urdhër politik, urdhër që vjen drejt për drejt nga kryeministri Rama për të bllokuar këtë projekt bashkisë Tiranës. Marrëzia ka mbritur tashmë deri në nivelin kur kryeministri i ka hapur luftë edhe semaforëve të qytetit. Bllokimi i projektit të tramit, bllokimi i projektit të bulevardit, bllokimi i projektit të terminalit multimodal, bllokimi i buxhetit nuk mundson hapjen e vendeve të reja të punës. I bëj thirrje qytetare që të shmangin keqpërdorimin politik, të mos bie në pozitat e Inukut, i cili, po me urdhër politik, blokoi punimet në bulevardin e Tiranës, të nderojnë uniformën dhe misionin e tyre, të jenë garant të ligjit dhe jo të shkojnë në paligjshmëri. Bashkia e Tiranës do të vejoj me misionin e saj. I bëj thirrje e Zotit Adriatik Lalla që të hetoj me përparësi këtë rast flagrant. I bëj thirrje gjithashtu trupit diplomatik të mbajnë shënim dhe të raportojnë këto raste të thyrje flagrante dhe të veprimit në paligjshmëri të plot të një shteti policor i cili vepron vetëm me urdhra politik